Përshëndetje, receta për sot është një recetë për petullat të mbushura me djathë, një recetë që nuk ka nevojë fare ta lësh brumin të pushojë dhe dalin shumë të buta dhe shumë të shijshme. Si fillim do të marrim një vezë, dy lukos, $100 ml qumësht, kripë, një lugë çaj kripë, gram pluhur pjekje. Nëse nuk keni pluhur pjekje, atëherë mund t'i hedhni një lugë sot buke. Të përzihet mirë. Kjo është një nga ato receta shumë shpejta që mund ta përgatisni edhe para se të ikin fëmijët në shkollë. Ta konsumojnë në mëngjes. Tani do t'i hedhim miellin. Për këtë recetë do duhet gjithsej rreth 500 gram miell. Miellin do ta hedh pak nga pak. Prap miell. Të vazhdoj të përzihet. Do filloj ta ngjesh me dorë derisa të krijohet një brum i butë, por që mos ngjiset tek duart. Brumin do ta ndajmë në dy pjesë të barabarta. Dhe do ta punojmë paksa me dorë për t'i dhënë formë të rrumbullakët. Më pas do të hedhim pak miell tek tavolina e punës dhe sipër brumit dhe do ta hapim brumin në formë të rrumbullakët, si shikohet edhe tek video. Në të njëjtën mënyrë do veprojmë edhe me pjesën tjetër të mbetur të brumit. Me ndihmën e një aklaj do t'i japim format e prerjes së picave, siç themi ndryshe, ta ndajmë në 8 pjesë brumin. Dhe në vendet që e kemi ndarë do të hedhim djathë. Unë kam përdorur djathë të grirë, por nëse keni gjizë mund përdorni edhe gjizë. Pasi kemi hedhur djathin, sipër do vendosim petën tjetër dhe do t'i bashkojmë ansoret që të mos na hapen.
Brumin anash do ta presim, do t'i japim formë rrethore, paksa, siç tregohet tek video. I heqim pjesët e tepërta të brumit dhe mund t'i skuqni edhe veçmas nëse dëshironi. Do ta ndajmë në 8 pjesë në forma trekëndshe. Pasi kemi prerë, do t'i skuqim në vaj të bollshëm. Skuqja do bëhet në temperaturë mesatare. Unë kam përdorur vaj lule dielli. Petullat sipër do t'i lagë në vaj në nxehtë, t'i hedhën vaj në nxehtë sipër, në mënyrë të tillë që të fryhen nga të dyja anët, duke i kthyer nga njëra anë në tjetrën. Pasi janë skuqur nga njëra anë, i kthejmë tek ana tjetër dhe veprojmë në të njëjtën mënyrë dhe me petullat e mbetura. T'i skuqim në të njëjtën mënyrë dhe petullat që na kanë ngelur. Tashmë petullat i kemi gati. Nëse i provoni në këtë mënyrë, ju bëfshin mirë. Faleminderit që më ndoqët dhe shihemi në videon e radhës.